Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavatet ve selamet pengameri sallallahu aleyhi ve sellem. Këndimi Kur'anit në përgjithësi është shërim, është ilaç. Po surat e ndryshme kanë vlerat e veçanta. Për tyre është edhe këndimi i surës El-Bekare. Këndimi i kësaj sure regullisht gjatë ditës, gjithsesi ka me nëndimu neve për të ndryshu gjendjen tonë. Është mrekulli e shënuar në rreshta. Është shërim e mirës mundjeve. Është një burim i forcës tënde, të cilën e ndjen momentet e dobësisë dhe thyrjes tënde. Është një forcë me të cilën të mposhësh shejtanin. Çdo shejtan, shejtanin tënd, familjes tënde, shpirtit tënd, jetës tënde, është forcë e cila ka me nëmbrojt nga tendencat e dëmtimin nga çdo shejtan, njeri qoft apo gjin. Është forcë e cila ka me shkatru çdo sihr dhe magji e cila mundohet me dëmtu. Po, ka me dhënë forcë në zemrën tone, forcë në shpirtin tënë, forcë në trupin tënë, forcë në jetën tonë. Këndo surën El-Bekare, çdo ditë që qohesh para vetes bereqetin e Zotit në jetën tone, qohesh gjërat që do të bëjnë të lumtur, qofish personat që të afrohen me dashuri dhe kujdes dhe sjellje të mirë. Qohesh se qëllimet tuja që ishin shumë lark, tani janë shumë afër dhe realizohen në jetën tonë të përditshme. Po, këndo këtë sure dhe kupto se kjo sure në vetvete mban shumë sekrete të mëdha, të cilat akoma askush s'ka arritur të zbulon. Dhe ne mund t'i ndjejmë ato gjatë leximit të ajeteve të kësaj sure dhe përsëritjes së tyre. Duke këndu këtë sure, do të shkatrohet se cili shejtan i cili mundohet të shkatron jetën tënde. Duke kënduar këtë sure, do shkatrohet çdo zili që ndalet para teje. Duke lexuar këtë sure, do shkatrohet çdo magji e cila është vënduar për ty, e din ti apo nuk e din. Lexo këtë sure, do të lehtësohet çdo vështirësi në jetën tënde. Do të afrohet çdo ëndër që është duke e largët realizimi i saj. Rrezku që është në qiell do të gjenë në dorën tonë me lejen dhe ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Po, këtë që e them për surën Bekare është potencim nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por që këndimi i Kuranit gjithsesi na ndihmon që të jemi të qetë, të jemi të lumtur, të jemi të rehatshëm, kemi fuqi shpirtënore, fuqi logjike, ne lecon vështirësit, na ndihmon në realizimin e qëllimeve tona dhe kjo është e provuar dhe secili prej nesh ka nevojë që leximin e Kuranit dhe përmendjen e Allahut me to ta fillon ditën, nëse don që këto bereqet e Zotit të ketë me vete inshallahu taala. Pra, këndoja rregullisht surën Bekare, 50 faqe, është pak e gjatë, dy gjysma e gjysëm parafrasisht, mirë po, aty qëndron sekreti i ndryshimit, sekreti i bereqetit, sekreti i suksesit, sekreti i ndryshimit madh në jetën tënde. 50 faqe, nuk shkon më shumë se një orë e gjysëm, ja vlen, përfitu këta amëlisit Zotit, inshallah, u tala. Zotit shpërlef, vë selamu alaikum, wa rahmatullahi, wa barakatuh.